Them publiku që ndjek tani në Prime, moj zemër, s'mi intereson mua sa keti. I përshëndes këtë çatistat. Po çaj çatista, tu i përshëndet, tu nxjerr tu na fut neve keq. Po çka? Tu nxjerr mua keq në përcepa. Ai shef çka? Atë doli fjala ime. Ai ishte të fol me mua në përcepa. Ai ishte të fol me këto për mua. Po çka? Haj. Për mua. Po çka fola? Po atë fol. Dita argumentosh i fjalë. Po haj çka? Argumentoj o sa më. Çka? Çka? I di çka? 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 Po çka de? Po çu jeta sa po maha, ç'a po i thoj? Po te a për këto po të dhama? Po po ti s'po ti më argumentu se ç'a flet. Po apo ti tërësh. O Samet, leve të shatë edhe. Gzim që shef këtu kur ta thoti fjalë, kam edhe fjalën tjetër se nes pas nes un më i thoj disa që Samet do i keq ose skuf, pse do më thot? Au, gole ka. Sa them un po gole fort kam shkaku. Po ti se ke gale kam un. Un ti them Ardisa si sekond. Ti them Ardisa që ky ka këtë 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 që ta kam bën për herë. Po kur ti kam interesat e mia po. Ta dini se sa më sot ti isha un me një foli me shpinën, nesër do prishet me ty Xhelo ose me atë ose me këtë, edhe do flasi për ju. Ky është Samedi. Po sukur te çi ke fol për shkak. Po çi ka fol? Ku ka dalë mua i klip që flas? Unë edhe që ka provu, a ishte plani ime që edhe ta bom ke bajnë se kur të uzimi bashkën e këte, ja ku e ke, e kam bo plan. Edhe sa për ditë ty, sa për ditë ti, sa për ditë ti, që më thejë aty më prime, mes ku i ke vlajnë, a më thejë prime i në kalume ku i ke vlajnë, ja ku e kam. Mashallah. S'po më interesava i. Po s'ti interesa pra se s'di ti t'lidhë është dy fjalli e 30 vjetë. Ja, ma qëfar ti s'di shë qërë dhe dhe. Po ti s'di se ta di shë argumentoje. Po qka s'di jone? Po nuk jenë ti këto këtu shë bërë me me hajtë se po bërë. Jemi rikësi për sëri, po e shojnë që diskutimi vetë se ka fillu në shpina i cma jo në mes Gzimit dhe Samedit. Gzem, Samet, dhe të kopë gjithë dikon. Po, ti po, ta kapë se ti, ali po gjithë për ty, e, o, ishim jashtë. Ta sa mura, po ti përstërisht të një nga një. Hej, sa të më interesu më të buë, si rëzështë. Jutëm. Nuk të më interesu. Qka pëndodhë, Samad? A? Qka pëndodhë? Ju kur gjo. Vete ki të zotnin, qa ko këtu? Qa ta, dhe ti qka mduhet, qa... A, si të duk një të... Qa ka të zëjtë të? Ti zdi të argumentos. O, zdi, be të rohë të mos. Qa? Se me ndo si e live TikTok, tu rujt vetlat, me ndo si e live TikTok, tu bon e gjo. Pejo, qka ti të rësot ty? Qka ti të rësot ty? Po pra, me ndo si e live. Qka ti të rësot ty? Qka bajo në e ruj vetla, po qka? Po qka ti të rësot ty? Kur përmen mu, ma shpine, mun kam të drejtë në gjithë bon. Hajt, ore ta argumentoj. Oke, po qka përmen? Po qka, hajt, qa ta argumentoj jon? Tip, atje jashtë, për qam për përmenje mu? Po gëzim Rogozhina dhe s'ta tham korra se më gjabaj, i keqo. E cila, cila është hajtë? Po e, pejnë prajnë. Për di sekundë, për i të përse, atë thej për Andrea si kur unë Andrea po zhijeme. Po? A? Po edhe? Atë thej për këte që po zhijeme këte. Po? Edhe s'po më interesën për shqeqë. Atë thej për këtje që zhijeme me Valentina këto. Atë thej këshu që doli aty. Po s'po më interesën. Po s'ti interesën pra, po jam pra po t'i përmen nun. Se jam ashtë inteligenca ta përmen. Edhe t'i edham për Valentinin një uva. Nuk mu e mu, po mu përmen për vete, po qa po ma e goj. A mo, qka për dhe? Edhe aty me Gjellon, a ishte t'u fol për mu aty me Gjellon. Po, edhe? Po, qështë edhe? Ma argumento pra pëse më fol e ua. Mund ta di arsyen se ti kur flet për dikë, un kur flas për dikë, për ka dikë. Bashau sugërna, sugërna ta tjetër. Kam një arsye pse flas. Ti o flas